Qita në rob, takar. O kar, u qiro tyre natës, Të qiro, o kar. qiro, burrash. Mos më çaj kaj, mos e bëj për view për like, se jam të Po ja qiro, o kar, nuk jam ai Greca që ke pas Mos vdesh o në kar, i kam. puna bileta të erdha Shqipëri, o kar. Po të çuna, prisni një, çuna, prisni një të merremi vesh, me rob. Arion, a, foli, Arion, Po, foli se je më i Shqipëri, o madh. budalla. Një sekond foli ky se është më i madh, kar, ta ngjojmë se i qim rob. Po qa me ngju ata, vlla, ai, s'kena punë me ta, shok. Unë Po dale se është më i madh, është i qim çarop. Ndoshta na zgjidh. Hare, foli Arion. Tani jam shumë një i tjetri nuk knaqem. Bëjmë paqe tani boll për sharje për Çe ke kar, si u knaqem, nuk përshami për qef, o kar. Nuk po ngatroj, vlla, se unë unë është Po da. që të vazhdojmë Da, ashtu. Arion, po ti a gjetë u tall kari me mua me Ledionin ti Arion. Ma është kokë, Arion. Po Arion, të hash kokën tate me rob shtëpisë se po na bim qafë të dyve. O Po Greta, të hash kot, Erion, ik, O Arion, ke për të hangër kot, o Arion. ik, çfarë po thua më? Erion, O Arion, ke për të hangër kot, po të them. ik Erion, mos u ngatro me ne. Rob shtëpi po mikën truri se Po kon. vlla, ke për të hangër kot, po të them, jetu na ram qafë të dyve. Qa, gjete me tall kari me mua me Ledionin ti. A më se s'njofa, ç'a bën, mirë je. O Arion, qa, gjete me tall kari me ne, unë thash fol se je më i madh. Po në rregull është për ti vllajt, më le të llafos dy Ha, llafe. fol dhe herë. Ma e men për kokë gjyshi qa do të bëj. Grec, edhe ti Erion mos u ngatro se të hash kot, o O Arion, e ka mire, mos na bëjne, mos na merr për varin karin e. Ha se po si e merr tjetri tall kari dhe unë. Nuk ka mo, një gjysh ta. Na çmendët me rob shtëpi, uro çik. Ha, ha, fol, fol, fol. Uro çike se na rajnë të na koka me rob shtëpi po shkallojmë burri dhe. Ma e men, Erion, ma e men. Ma e Ç'a men. ke re plak? Jo, jo, mos thuj çka keti, mos thuj. Mos thuj ti tash, u kënaqe dy ka u shasë, ne su shana për qeftu. O zemra im, nuk e thash saktësisht kështu si po më thua ti. Po vlla, theti, u kënaqem duke sha. Si, si e, si e qipta, po, si e qipta, jo, po çfarë punë, po na çani kari. E, a je tu tall karin Arion, se të respektoj, mos i qimo. Po. O Greca, me rob shtëpi nuk tallem vllai me ty. Jam me, ja, jam me njerëz këtu jam plot. Ah, Po, ja, ah, nuk ja, tall. jam me, jam me rëp, ngjov mu këtu, o Grec. O Grec, po s'më bëj mu si gangster se pura. A ngjove ti e Ledion që bën si horr, a ngjove ç'a tha? O Ledion, Erion, dil për jashtë Erion. O Ledion, ti që bën si horr, a ngjove ç'a tha? Nuk e ka me ty tha, me i bishe e ka me ty. Ta gëzosh. Po pra, çfarë thu ti ere? Po Erion, Po, se burrash do, uro çike. burrash do vi tani në Shqipëri tani burrash. Shqipëri. Edhe vjen ky me rob shtëpiet, po ta them. Ka ç'a ka me tart vjen ky. Burrash. Po me rëp që i kam këto femra shtuar busha. Ej, o Ledion, o Erion, për kohë familjes vjen ky edhe po pati pa rrujt kani rruje se ta merr në gojë direkt. Nuk është kokë shkret, po të tha ky ta marr në gojë, ta merr nuk ka zot. O doktor! Pus kari mund byth e byth qi, po ma O me për kerrë të doktori! Ta mbash men. Do ta ma... Gjoni këtu e njerëz. Burra, i jap fjalën po si shkova Grecës ke shtëpia. O, Do mu i po jap po fjalën. shkoj këtij, ja ke mbyll me shku këtij. A ti edhe ti të vi kështu surprizë burrash. Ore, mu e di që vjen, se për mu i ke dhënë prova ti. Ke ardhje, po këtij, ai shkon dot. O Qa sa buda, o të vi surprizë o budalla se të njoh. A e njeh Erion Çelën ti apo se njeh, for ti budall? Erionin e gjejon, nuk Shkoj po pa të mbyll, shkoj po pa të mbyll. kollaj. Okej, shkoj. Po le të flasi o Ledion se është më i madh, po le të flasi dy llafë. O Greca, o Greca. Un Erionin gjej se kanë Erion nuk ka qenë i keq, po e 10 e një nga tre. Kot. Po ngjoj çik burrash. Un kam 8 vjet në TikTok. Ka pas un TikTok ti s'ke pas o plak. Burrash drejtësisht. Jam zen, jam shamë lloj lloj TikTok. Un të vi ke shtëpia o plak. Mos më bëj kot. Po e di se i kam pa unë me ke shan TikTok ja ke marr gjithë dhe kari gojë s'ke lënë njeri pa ja marr. Po ditë ja lpi pili. Tash më erdhi dhe radha ime. E fut lla, po. Ika, o robçi, o O, motre, o robçi, o çift Erion Çela motrën. O Erion, a ja kishe qi rob deri këtij për qef? Ja, shive qa ndodh, dy lushnjar me i libra çdo, si si rri lushnjari tjetër si gjynaf. Po futja mor kar shaje. Shaje o kar. Shaje. O Erion, për kokë familjes je tu ma bë bor shaje. ere. Po rob mund pjesë Ledion, ç'a të them vllai se na i Allah, ka derri! Me rob shtëpi, kur i ka Allah, qi ka motrën mund pjesë. Bravo lushnjari im karter. Bravo Qi lushnjari. motrën dhe shi, iku ky Ti do të therë. O, do të bëj tullash, do t'i heq ato bjondet. Do vi do t'i shkull bjondet, Rob pa e shtëpi. Mirë, do vi do t'i shkull krejt bjondet. Rrit kam pas zotin, le më betë. Vdekshi ro po s'bona tullac, për shtë që theje. Se më kesha këshu se të desh kari Grecës. Unë do të bëj tullac më vdekshi ro. Për kokë Ledion, familjes. Për kokë familjes Le, ma e tash mend. i Do të qi mot, do të qi familjen, grun krejt në unë qa ke. Rob mund Do ta mbash ti me. kesh, Më vdekshi vëlla, jo. ro do të vi. Se ai të ngatërroj me mu, po unë do të qi ro ty dhe aty. Po, Ma e mend po do të qi. mendove, sha Erionin Ma mas kesh po. Ma e mend. Mirë, mirë. Jo, Erion, me rëp shtëpi nuk e prisja këtë të shaje ti për hatër të Grecës. Po unë do të vi do ta shih atë non që e nxjerr TikTok, kështu që të fol mos bëj zhurmë, do ta shihim live. Do ta mbash men, si Ledion. Do ta mbash men. Le më betë, le tash i Po iku, u bë vdeshi ça u rob bë, do të iku vi tash. atje në kosh ku gjemi në lokal ku. Ta jetë kërku falë Erion. A do të Po jo, rrish që bro. po them, po u Do të bë, rrish. Po shaje, deri në Mbaroj orën më 10, beti, gjoj se le. ka Do bërë të Erion. rrish ndru. Ja Damash. llapin, o Erion, do e mbyllim. Ora është 11:07 minuta. Shaj deri në orën 11:10 dhe bëjmë Po, paqe. bash, Edhe men. 3 minuta. Futja edhe 3 minuta. Edhe bëjmë paqe. Po, po, futja edhe 3 minuta, e. Shkurt blondinat një nga një. Futja edhe 3 Bura, ja, minuta, për Erion. shket, për shket live, për shta njerëz, majni mend, po nuk të bera kështu të llac. Da shofësh. O Erion, futja shpejt se kaloi Ma ora. e men, ma e men. Ore, Me rob shtëpi tani, o Ledion. Si Rob po mirë i qipshta rob. Po me rast. E ika, ika, o, o Erion, t'ja qish robt edhe 2 minuta po t'ikju. E, shkruaj, shkruaj pas numrin tim. Shkruaj numrin tim në telefon. Shkruaj numrin tim ço lokacioni tani të vi vet. Ço lokacioni. Shkruaj numrin. E zoti madh. O, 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 o Erion, o Erion, tregoje pa kamerën ku je, ktheje pa kamerën ku je. Shkruaj numrin. Ta shohë çka derri është, ky shkoj po pa të pyet. Çoja njerëzit, shikoj ku është. Ktheje pa kamerën, o Erion. Ku je aty, ç'a veni? Ktheje kamerën. Ktheje kamerën, o Ledion. Ktheje kamerën, ku je aty? Mes pidhave jam, është në lokal. Ja, Jo, e jo, tregova vendin ku jam. ja. Ku ç'a veni? Ma thuaj emrin. Te Pero. E, e. Te Luka. Te Pero e ke o Ledion, çoja njerëzit po pa të pyet. Te Pero aty te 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 Luna Parku, çoja. S'ka nevojë për Luna se unë vi ke shtëpia. Trokat. Orion, po shu shife vet, e. Sa petera, Orion, po shu shife vet lëviz si me skem që ty se të sjell në i pjell ropsh të vjen të bën dëm, po lëviz avash avash gjasme. Okej, po i mori Greta në qafë, se unë po dal borxhin. O, o zemra, në gjëjnë sekund, a është ky Erioni nga Korça? A, a, në gjëjnë qik voice-in tani e du urgjent, e ke ke pera. Ma, më në gjëjnë qik voice-in. Haci jam live, ciao. Orion, E, një sekund, burra, është, Allah. ma, ma e mend, o Grec, ma e mend se unë të viti rëkë se e di se më njef shumë mirë. e di o, Po qa ti pesh ti që më qa kot, se burra, rob do t'i qoj. ta, ai nise njerëz, ai nise njerëz tash i për lushnjë. Ja, ja, Se mos ti thuaj që thash unë o kar, se i bi që e haj unë Po burgun. shka nisë, jo, ku nisë Po le se gjumnë ty se kisha harru deri në hapti që thej po të shkosh atje te Pero te Pero. Ku mër, jo mër burr, s'ke ngju gjoti. O vlla, e kishe zëri në hap që i thej është ky Erioni te Pero në Burra lushnjë. është jo. Burra është jo. Jo, unë shkoj këtu në live isha. Orion. Orion, lëviz po shumë. Lëviz, s'ka ndonjë gjë për furë. E vlla, nuk dëgjova ç'a the Greca. A, Lëviz që aty thën po shu se si dihet në aeropshim në gjë, lëvizave gjasme për del. ne, shko atje ke pera, ke pera. Po, shko ke pera, shpejt, shpejt, po tani një urgjentisht. O Greca, maj men, gjojnë sekond line. Maj men, baj men. Shqa për ta kap kam. Beso, o t'ja thyj buka ti do t'i thej ty. Një në këto A dy. qa do thyshte me ata si që i shkove atij tjetrit në Berat, që pagove 1000 euro shkove rafe të të lumt karit, se me 1000 euro të rafe dhe unë. Ti Ve, dhe, ti nis njerëz, si që nis atij tjetrit. E kam 2000, pa, jo, jo, 3000, jo, e kam pa, 4000, gjoj 5000. sekond. E kam pa videon unë që të kapet ropqimi ti atje në Berat, që pagove 2500 euro, po me lek të kapin gjithë. Da e kap vet, pa merak. Okej. Inshallah i ke nisë ro, pra je më i degenerumi. Erion, gjoj sekond Erion. Publikisht, publikisht. Thuj, më fal o Ledion, për atë që thash, më fal, o Greca të qifsha rëp, thuj. Pas nuk bëhen këto muhabete burr, se si ne Po. kanë manje. Maj U men bë po ça u bë. Gjoj sekond. Maj men po s'futa më dhe. Da shoh. U bë ça u bë, le tani Ma, çuna. jo, Jo, nuk ka i po. Gjoj sekond. O, Erion, hajde pak vesh me Erion, a ka mundësi të bëjmë një gjë? Vras. A ka mundësi të bëjmë një gjë? A doja qim të dy ropti? Ndalo. Ndalo. Okej. Edhe mos kena gjo Po apo jo? me Grecën, thuj Grecës. Greca, Po apo jo? O, o. Vlla jot, një A sekond. ja qim familjen pillti Ledionit se shërëp Thuj kam qim, po apo qira jo? Grecës, thuj kam qira. Ha? Thuj. Thuj. O Ledion Grecën nuk e shaj se e kam lushnjarin tim, e kam shpirt zemër vëlla. Se të kopa! Or shaje se ja qiva motrën u nisa, ja qiva rob. Shaje o Erion. Po e kem Ça ta shaj më e kemi Ta e rob qirin ere. Or shaje! Shaje! Dil ti Ledion, dil Ledion, dil Ledion, dil tani. Ore, Ledion, dil ti vlla se Grecën nuk e shaj unë tani. Po le muhabetin. Shaje se hanga gjithë marova ja qiva rob. Shaje! E, shaje se hanga gjithë ja qiva motrë, shaje! Shaje se kafshova prap ja qiva rob, shaje! Harroje tash i Ledion, le këtë muhabet me rob shpije e burr. Erion, Alo. okej, okej, Alo. dil, dil nga live-i, mrena gusht, ngjo mu, mrena pa kalu gushtit kam kap. Edhe do ma marrë si shaka, si tallekare, si O Ledion, gjoj se kom, ti, Unë marr o mesë Ledion, do. gjoj që, gjoj. Marr mesë. Unë e di që ke dhënë prova, flak e kap një. E kap, Gjoj se kom, e kap, gjoj kap. A e Po, kap do. Po e ke kap, gjoj se kom. Le Erionin mos e ngacmo se është, gjoj se kom, për E kap. A e kap do të ajo? E di që ke kap, se ke kap dhe të ropqimi tjetër me 3000 euro, më gjoj se kom. Erioni le mos e ngacmo se e futa unë sherrë vllai. O Po plak, ke ai gjë. më tha mu për çka kot se ti i the shaj. Mirë, e futa unë sherr, po aman mos i çoj. Ore, gjoj se kon. Aman po desh trapi mos i çoj njerëz se e di që ke ato dy çuna që kanë bërë burgë, që kanë vratë ropqimin atje. Okej, Nga në rregull. njeri une. Ta si Rregull. kari më. Në rregull, okej, do të vinë njëri kam me të kap, unë s'di gjë. Do më vi mu na Beratin, lushjem të kapim Po pas vlla, ka njerëz aty, o pall, ka njerëz thjeshegane, dy çuna ka qenë burg, kanë ardhur atje. Me rob shtëpie. Ku po rruj karin për njeriu na fjeshegani, e qa thutit vi mu në mes lushnjes. Ku rruj karin andej unë lali. E, Okej. Okej, në rregull. Unë po të them kam me të kap, mos unë po dal borxhit. shumë mirë bëre, lali as e rruj karin fare lali. Jo, po s'do të jem unë fajtor. Po qa ka për fajtor këtu? E ora është 11:20, deri në orën 12 më rri aty. Mos lëviz për venin. Okej? Po, O Ledion, me mua e ke lali. Po, me ty, se ty jam të të fal, deri në orën 12 mos luj për live. Okej? A je ke Luna? Ha? Kush?